Cili mendim është më i saktë për leximin e Kuranit nga femra, të cilat janë me cikël. Do e ndalojnë, do e lejojnë, unë e thotë mbështesa atë që lejohet. Themi, ka dallim prekja e Kuranit edhe leximi i Kuranit. Leximi i Kuranit është i lejuar gjithmonë, pa marrë parasysh çfarë gjendje është, mashkulli apo femra. Është ndaluar prekja e Kuranit, prekja e mushafit, do të thonë me marr Kuranin me dorë, me kapë. Edhe në këtë rast dietarët me disa kushte e kanë leju, siç është prekja përmes dorzave apo ndonjë peshkiri jo në mënyrë direkte. Tash me daljen e këtyre teknologjive të reja, siç është telefoni edhe aplikacionet që janë Kurani në telefon, lejohet me hap aty Kuranin edhe me majtë dhe manë telefonin dorë duke e lexu Kuranin. Pra, bërja dhikrit edhe përmensh, edhe leximi Kuranit përmensh, apo leximin nga mushafi, apo nga telefoni, është i lejuar, vetëm nuk lejohet prekja direkt e mushafit. Kjo dallimi, prandaj, mos e përzini këtë mesele. Nuk ka 2-3 mendime, kjo është e sakta në këtë çështje. Allah na shtov dashurinë ndaj Kuranit, Allah na mëson që ti përkushtohemi me lexim, me mësim, kuptim edhe praktikim të tij. Amin.